dhe supermarket e shqiptarve që kontribojnë me taksat e tyre në arkën e shtetit italian janë mbi 40.000. Studentët shqiptar në universitetet italiane janë po ashtu rreth 10% e gjithë studentët huaj nga vendet jashtë Bashkimit Evropian dhe mes të gjitha komuniteteve të huaja studentore italisë, ai shqiptar renditet mes atyre me rezultatet më të mira. ...421.000 prej jush do të përfitojnë nga marrëveshja e sapo lidhur e pensioneve me Italinë. Ku fal angazhimit personal të kryeministres suaj këtu në Itali, një mike e paepur e Shqipërisë dhe një zëdhënëse shumë e fort e jona në Bashkimin Evropian, Gjorgja Meloni, ne ja dolëm të vendosim më në fund, pas një përpjekje gjatë, po të palodhur 10 vjeçare, një gur të çmuar dhe të munguar në atë kurorën e drejtësisë që ju e keni merituar plotësisht me dashurinë, me stërmundimet dhe me kontributet tuaja për këta dhe të dy tuajin ku ju e heshtët për gjithmonë atë zilën e paragjykimit të tmerrshëm e statut albaneze që ju shoqëroi në të përpjetën e mundishme të sakrificave drejt triumfit tuaj si europianët e rinj të Italisë. Sot, unë kam ardhur këtu për t'ju thënë se edhe Shqipëria tani më po e fiton njësoj si ju betejën e saj të drejtë, pa e ndalur vrapin dhe duke e ruajtur të palëkundur besimin në kërkim të kurorës munguar të drejtësisë për emrin e saj, flamurin e saj, vendin e saj, me Zot, me ligj dhe me zakon në familjen e shteteve të Europës. Ja u them vazhdimisht kolegëve të mi Europian, vërtet edhe për pak kohë, ne nuk jemi ende të gjithë si popull dhe si shtetë në Bashkimin Europian. Por të qenit Europian në mes të Europës, njësojt barabart në nderë dhe në dignitet me të gjithë të tjerët, nga Londra deri në Varshavë, nga Stokholmi deri në Athinë, shqiptarve u ka caktuar njësoj si gjithë Europianëve i njëti Zot. Dhe nëna e ka shkruajtur amaneti i Skënderbeut, i rilindasve, i dëshmorëve të shqiptarisë, ndërsa mbarë këti kontinenti jeni ju, që ja keni imponuar të parët, se shqiptarët janë pjesë e Europës dhe ju jeni pjesë e bashkuar e familjes europiane. Njësoj si që ju e çliruat këtu në Itali emrin albaneze nga i kafazi i tmerrshëm i paragjykimeve poshtruese, edhe Albania jonë sot ka dalë nga i kafaz ku deri para ca vitesh e shikonin me nënçmim, e trajtonin në rastin më të mirë si një krijesë misterioze dhe në rastin më të keq si një qenie inferiore.
e mbushur me pleshtat e gjitha fqijave, një vend i rrezikshëm, i pa depërtueshëm nga ligji, i mbështjell nga plurat, i pushtuar nga plerat, që i bënte të gjithë shqiptarët në Europë, që ju bënte dhe ju këtu, në Itali, të skuqeshit, kur i zije emri me gojë, Albania. Por sot, ka ardhur dita që çdo kush rreth e rrodull jush, në lagje, në punë, e kudo qoftë, nga italianët, kur i thoni Albania, ju thot me zi po pres, shkoj me pushime. Dhe ka ardhur dhe dita, kur nëse rastis, ndonjëri që ju shef shtremët, keni të gjitha arsye ta shifni me kokën lartë dhe t'i thoni çe qualcosa. Për shumë vite, ishit ju, shqiptarët e Italisë dhe gjithë Europës, që e mbajtët Shqipërinë këmbë, me dërgesat për familjet tuaja. Sot, është rada e Shqipërisë, t'ju bëj juve krenar, kur flisni për atë dheun tuaj, apo kur italianët dhe europianët e tjerë flasin për Shqipërinë, dhe për dignitetin e saj të fituar përfundimisht europian.